Një nga akuzat e fundit publike të Monika Kryemadhit për çështjen e inceneratorit të Tiranës ishte mungesa e një raporti të monitorimit të kontratës me Integrated Energy. Në cilësinë e autoritetit kontraktor, Ministria e Energjisë Belinda Balluku, teksa bën një bilans të analizës vjetore të dikasterit që drejton, nuk shpjegon në detaje se si është ndjekur kjo procedurë, por la të kuptohet se audituesit e ministrisë kanë qenë të angazhuar konform ligjit. Duhet thënë që punonjësit e Ministrisë Infrastrukturës dhe të Energjisë kanë qenë gjithmonë prezent në një ZPN, kështu që Ministria Infrastrukturës dhe Energjisë është e shet për të gjithë procesin që ka bërë. Teksa foli për dosjen nën hetim, Balluku shmangu çdo përgjegjësi të saj dhe ministrisë që drejton në çështjen e inceneratorit të Tiranës, duke sqaruar edhe arsyet përse nuk u vendos ndërprerja e pagesave. Përsa ko kontrata është në fushi, patjetër që kontrata duhet paguar, për ndryshe ne do të krijonim impakt negativ përmes kërkesave ligjore të koncesionarit për buxhetin e shtetit. Pra, Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ka qenë gjatë gjithë kohës në konformitet të plot me ligjin dhe gjithçka mund të vërtetohet përmes shkresave zyrtare. Në të njëjtën kohë nga selja e rithemelimit, përfituesi drejt për drejt i inceneratorit të Tiranës shihet Erjon Veliaj. Erjon Veliaj është pronari real i kësaj skeme korruptive. Erjon Veliaj është i vetmi që si pronar jep urdhra se cila kull duhet të depozitoj dhe të paguaj për depozitimin e inerteve dhe cila jo. Kujtojmë këtu emailet për kompaninë Arlis Ndërtim, pronari së cilës ka ndërtuar 7 kate paleje për ballëzyrës e kryebashkiakut Veliaj, emailet për kullën pas sahatit, emailet për teatrin kombëtar e të tjerë. Erjon Veliaj është i vetmi që si pronar i janë dhuruar plot 1 milion euro nga paratë e inceneratorit të Tiranës në zgjedhjet e vitit 2019. Erjon Veliaj është i vetmi që si pronar inceneratori i Tiranës i paguan një fatur 300.000 euro për të marrë makina në favor të policisë bashkiake. Më herët nga Selja Blu, Kolliçi ka akuzuar kryetarin e bashkisë Erjon Veliaj se duke mos emëruar antarët e bashkisë në Komisionin e Monitorimit të Punimeve, ka bllokuar monitorimin e kontratës.